Hasan Prishtina. Hasan Prishtina lindi më 1873 në Vushtre. Hasan Prishtina lindi në Vushtre në një familje patriote. U vra me 14 gusht 1933 në Selanik me atentat. Ishte patriot e demokrat revolucionar i shquar që luftoi për lirin e pavarësinë e Adhëut, për demokracinë e jetës së vendit, për çlirimin e Kosovës nga zgjedha serbomadhe dhe bashkimin e saj me shtetin shqiptar. Studimet e larta i kreu në Istanbul për shkencat politiko-juridike. Në vitet 1908-1912 u zgjodh 3 herë deputet në parlamentin Osman, të cilën e përdori si tribun për mbrojtjen e të drejtave kombëtare të shqiptarve. Në fillim të vitit 1912, së bashku me Ismail Qemalin, ishte ndër nismëtarët për organizimin e kryengritjes së përgjithshme të armatosur në Shqipëri, ku u shua si udhëheqës kryesor. Në vitin 1913, u ngarkua me detyrën e ministrit në qeverinë kombëtare të Vlorës. Me themelimin e Komitetit Mbrojtja Kombëtare Kosovës, u zgjodh antar i tij, ndërsa në dhjetor të vitit 1919, Komiteti e ngarkoi si kryetar të delegacionit të tij në konferencën e paqes në Paris, ku do të kërkonte bashkimin me shtetin kombëtar shqiptar të Kosovës e viseve tjera shqiptare në Jugosllavi. Mori pjesë aktive në përgatitjen dhe organizimin e Kongresit të Lushnjës 1920 dhe në prill të vitit 1921 u zgjodh deputet i Dibrës në Parlamentin Shqiptar. Në dhjetor të 1921 kryesoi një ndër qeveritë më demokratike të vendit. Hasan Prishtina ishte një nga drejtuesit e organizatorët kryesor të televizjes antizogiste të shkurt morsit 1922. Gjatë viteve 1922 dhe 1923, u shua si kundështar i vendosur i reaksionit të brendshëm, shua si luftëtar për mbrojtjen e zonës neutrale të Junikut nga forcat serbe, si udhëheqës i lëvizjes nacional shlirimtare dhe i qetave kryengritëse në Kosovë kundër sundimit serbë. Hasan Prishtina mori pjesë aktive në përgatitjen e revolucionit demokratiko-borgjez të qershorit të vitit 1924, luftoj për vënjen në jetë të programit të qeverisë demokratike të dalë nga ky revolucion. Në shtator të vitit 1924, në krye të një delegacioni në emër të Komunitetit Mbrojtja Kombëtare Kosovës, shkoi në lidhjen kombëtare në Gjenevë, ku protestoi kundër barbarizmave mbi popullsinë shqiptare të qarqeve shoveniste serbe në Kosovë. Pas dështimit të revolucionit të 1924, u largua jashtë Adhëut. Gjatë tërkohës në mërkim 1925-1933, qëndroi në krahun më të përparuar televizës kombëtare shqiptare. E vazhdoi luftën kundër regjimeve diktatoriale e monarko-fashiste kundër regjimit të Zogut në Shqipëri. Në ndritimin e tij, u themelua Komuniteti i Shlirimit të Kosovës, i cili veproi jashtë vendit krahas Komunitetit të Shlirimit Nacional. Hasan Prishtina luftën qlirimtare në Kosovë u përpoq ta lidh e ta bashkërëndoj me luftën e popeve të shtypur balkanik. Disa herë u bën nismëtar i bashkëpunimit me përfaqësuesit dhe organizatat nacional qlirimtare të Maqedonisë, të Bosnjës, të Kroacisë e të tjerë që vuanin në zgjedhjet e regjimeve shoveniste të huaja. Hasan Prishtina kërkonte respektimin e të drejtave kombëtare të të gjithë popujve balkanik, gjë që do të arrije si pas ti me krijimin e shteteve kombëtare në bazë të parimit të vetëvendosjes, duke përjashtuar në çfarëdo forme të hegemonisë të tjetrit ndaj tjetrit. 4 herë armiqët organizuar kundër ti atentate me armë, 2 herë burgosën pushtuesit serb e bulgar, 6 herë dënuar në vdekje Gjon Turqit dhe 3 herë qeveria e Ahmet Zogut. Me 14 gusht 1933 u vra në Selanik me atentat nga agjentët e qeverisë jugoslave. Hasan Prishtina ka lënë një varg artikush si dhe kujtimin e shtetit për kryengritjen antiosmane të 1912 që kanë vlerë për historinë e lëvizjes së kombëtare e demokratike. Në vitin 1977, eshtrat e tij u sollën nga Selaniku në Shqipëri. Biografi e shkurtër për heroin ton kombëtar Hasan Prishtina.